Ademja Shauri u lind më 28 nëntor 1955 në Prekaz, Drenic, komuna e Skënderajt. Ishte djali i tretë i Shabanja Sharit dhe Zahideja Sharit. Ka mbaruar shkollën e mesme teknike në Skënderaj. I ati, Shabani, pas luftës së dytë botërore, kishte punuar mësues në fshatrat të Drenicës. Por kishte rënë në sy si njeri i papërshtatshëm për pushtuesin serb. Tradita adhëtare në familjen Jashari ishte kultivuar në çdo kohë dhe nga të gjithë brezat. Adem Jashari merr pjesë aktivisht në demonstratat e vitit 1981. Rezistenca e bashkëfshatarëve të tij, Tahir Enebemeha, kundër forcave policore jugoslave, la mbresa të thella në shpirtin dhe vendosmërinë e Shaban, Hamës e Adem Jasharit, të cilët morën pjesë në aktin e varrimit të dy dëshmorëve. Të tre Jasharët u betuan para trupit të rënve, gjithsesi para trupit të Tahir Mejes. Luftën që nisë ti, do të vazhdojmë ne, deri në pikën e fundit të gjakut. Adem Jashari, që në fillim të viteve të 80-ta, ishte antar i organizatave patriotike të kohës dhe kishte shpërndar trakte përmes të cilave kërkuaj mobilizim i popullit për çlirim. Ky grup përbëhej nga Adem Jashari, Ilaz Kodra, Jakup Nura, Sahit Jashari, Hashim Thaqi, Sami Lushtaku, Fadil Kodra e të tjerë. Adem Jashari do të shquhet në protestat e fuqishme popullore që u bën në Skënderaj më 1989, në kohën kur u shfuqizua kushtetuta e Kosovës e vitit 1974. Në vitin 1989, u bë shkrirja e disa grupeve patriotike të ndryshme adhëtare brenda e jashtë Kosovës në Lëvizën Popullore të Kosovës. Veprimtarit e LPK-s do të bëhen pritar të Lëvizës Gjithë Popullore dhe të asaj për pajtimin e gjaqeve. Në vitin 1991, Adem Jashari u zhvendos në Shqipëri për të trajnuar me vulletarët e parë që më vanë u bashkuan në ushtrim qlirimtare të Kosovës. Më 28 shkort 1998, një grup kryengretës të udhëhequr nga Adem Jashari sulmuan patrullat e policisë serbe duke vrar 4 polic dhe plagosur 2. Familjen Jashari e luftuan forcat serboslave në Kosovë në vitet e 90-ta, por ky fakt u mbajt i fshehur nga opinioni i gjerë. Nga ana e politikanëve të moderuar shqiptar dhe nga qeveria e Beogradit si mënyrë për të ruajtur status quo-n. Betejë e parë mes Ademit dhe shokëve të tij kundër forcave federale ushtarako-policore jugoslave u bë në mëngjesin e 30 dhjetorit të vitit 1991. Shtëpia e Jasharajve ishte rrethuar nga një numër i madh i forcave të sigurimit serboslav duke kërkuar dorëzimin e tij. Jasharët me shokët thyen rrethimin dhe më vonë morën pjesë në disa aksione kundër ushtrisë jugoslave dhe të policisë. Adem Jashari në Prekaz u sulmua përsëri nga forcat e policisë federale me 22 janar të vitit 1998, por me trimërinë e tij e përballoi sulmin me sukses. Në Likoshan, me 28 mars 1998, ndodh një përleshje midis njësitit të UÇK-s dhe tri patrullave serbe. Në këtë përleshje, pësojnë 4 polic serb. Në shenjë hakmarrje, policia speciale serbe
bëri masakër në Likushan dhe Qerez, mbi civilit e pafajshëm. Policia serbe kishte shenjuar që mati shtëpinë e jashareve. Nga 5 mars 1998, që në orët e heshme, forcat e mëdha të policisë serbe kishin mësyr prekazin. Një pikë zjarri e stacionuar çherët në lokacionin e fabrikës së municionit, që ishte në afërsi të shtëpisë e jashareve, ishte përforcuar me mjete të rënda artilerike. Përforcimet e forcave serbe kishin arritur edhe nga drejtimi i Klinës, Mitrovicës dhe Glogovcit. Sulmi mbi jasharët nis rreth orës 6 të mëngjesit. Në shtëpi ndodheshin pothuajse tër antarët e familjes. Forcat policore kërkuan së pari që Adem Jashari të dorëzohet. Pasi se kjo nuk ndodhi, ata i dhanë 2 orë afat për të shqyrtuar ofertën. Pas kësaj, kanë filluar të shtënat. Nga një shtëpi, policia qëllante me mortaja, pasuar nga gazi lotësjellës. Shumica e familjes së gjerë e jashareve mblodhen në një dhomë të vetme, i cila ishte e murosur me tulla. Një predh pastaj ra përmes qartisë, duke vrarë një numër të antarëve të familjes. Granatimet e vazhdueshme për një 36 orë ja mundsuan policisë më në fund të hyjë në shtëpi. Sulmi mbi jasharët edhe qëndresa heroike e tyre zgjati 3 ditë, më 5, 6 dhe 7 mars 1998. Organizata Amnesty International në një raport të bërë për rastin, tha se sulmi kishte për qëllim eliminimin e të gjithë dëshmitarëve. Adem Jashari, së bashku me 56 antarët të familjes e ti, u vrarë. Gjithsej, 58 persona janë vrarë. Në mesin e tyre, 18 ishin gra dhe 10 fëmijë nën moshën 16 vjeçare. Nga ana tjetër, televizioni serb B92 lajmëronte për 69 pjesëtar të vrarë të policisë dhe ushtrisë. Kjo ngjarje, qëndresë e kësaj familje, hapiti dhe tronditi botën. Megjithat, kjo ngjarje nuk e friksoi popullin. Përkundrazi, i madh e i vogël, e tër Kosova, doli në protesta me pankarta Krejt Kosova UÇK. E bashkë me pankarta, protestues të shumë mbanin në duar fotografinë e njeriu që i tha Serbisë, pushka top të bëft. Kjo luftë heroike në historinë e re të Kosovës njihet me emrin Epopeja e Ushtrisë Lirimtare të Kosovës. Për figurën e Adem Jasharit kanë shfaqur mendime dhe edhe personalitete të rëndësishme. Administratori i parë ndërkombëtar i Kosovës, Bernard Kushner, ka deklaruar se po të kishte çmim Nobel për sakrificë për liri, ai do t'i takonte Adem Jasharit dhe familjes së tij. Në akademinë organizuar me rastin e 10 vjetorit të rënjes heroike të Adem Jasharit më 6 mars 2008, kryeministri i qeverisë së Republikës së Kosovës, Hashim Thaçi, tha: Adem Jashari është kryeheroj ynë, babaj i pavarësisë së Kosovës. Me vendim të presidentit të Kosovës, Fatmir Sejdiu, Adem Jashari është nderuar me titullin Hero i Kosovës. Adem Jashari dhe sakrifica e tij heroike bën simbol i pavarësisë për shqiptarët të Kosovës dhe për shqiptarët kudo që janë. Kështu, shumë prej tyre veshën bluza me fotografinë e tij pasi Kosova shpalli pavarësinë e saj me 17 shkurt të vitit 2008. Mbishkrimi në bluza ishte "Bac u kry", duke i referuar shprehjes së përdorur gjatë homazheve në varrin e tij me rastin e shpalljes së pavarësisë, si realizim i qëllimit sublim të të gjithë jetës dhe veprimtarisë së Adem Jasharit. Për Adem Jasharin vlen më së shumti thënia: ai lindi për të mos vdekur kurrë.